për revolucion shpirtëror, më folët edhe ju. Duaj që të ndalemi së bashku, çfarë është ajo që ndodhë në fakt me njeriun për gjatë këti muajt shenjtë? Tëre, muaj Ramazanit është një thirje e kryusë i gjithësi Zotit për kreaturin ti njeriun, që e kryojës si një kryesën me inteligente, më të ndërgjeshme, që i kryojë të gjitha premisat që a i të menazhojë, gjithë ruzën, gjithë globin, dhe të veja të shërbim të jetës ti, dhe të shkojë pra të pjeti begat, dhe shkojë i lungën në eret. Misioni i kryusë i gjithësisë është që këtë kryes që i kryojë, si kryesën e ti më të dashë, më të aftë, që a qujti zëdhënës dhe e bëri zëdhënës ti në tokë, është që ta ketë pranë. Gjithë një më shumë, a i kërkon që a i të posedoj gjithë një më shumë vlera më të larta, me umane, me njërzore. Që vetë kjo kryes, kjo njëri, duke pasur, duke qenë pranë, Zotit kryusë i gjithësisë bëtë të bëtë me i dëvoqëm, me me vlera për shoqërinë, të prevaloj vlera ako më shumë. Që ose një më të mujtë e tjerë, a i ka mënduar psikologikisht që jeton për vetën e ti edhe me familjen, a i në këtë muaj kryon një botëkoptim, një vizion tjetër që kupton se a i jeton një realitet, një shoqëri, ku merë pjesë, ashtu si përfiton të mira materiale nga vetë shoqëria, që ofshin edhe besimit e tjera, a i tani si besimtar kërkon që të prevaloj vlera gjithë më shumë, në dobit shoqërisë, në dobit familje të jetës të tij. Pra dhe këto mundësi e vetë kë muaj Ramazani që është një thirrje, është një revolucion që kryusi i gjithësisë e ka quajtur si një dashuri të veçantë për kreaturin e tij për ta mbajtur gjithnjë më pranë, për ta vënë edhe në provë, që ta mbajë gjithmonë në angazhim, që ai gjithjetën të jetë dinamik, ai mos jetë si themi unë tazi gjumi për kryerë shumë obligime, po të jetë gjithmonë që ai të mendojë, përvalojë, punojë, të jetë më i dashur, ai në këtë muaj kërkohet që ka shumë institucione që siç tha dhe institucione e gjerimit, po është rreth parë po kuptim filozofik që vetë krijesa duhet krijoj. Ai duhet mendoj që nuk ka shma uni, nuk mund të jetoj më si uni që ka jetu në qofë për ato kohët për para. Ai këtu është një rreth shoqëror, një kompleks shoqëror që ai vetë pra kërkon që atë botë shpirtërore të tij ta përgjësoj gjithë shoqëria, grupi. Pra në kuptim më të mirë që ato vlera humane që mendon për tjetën, për të varfrin, për skamër, për pafatin, për të minjan kësaj bote, për me të pashpresin. A i thani, nuk është e njëri ma, a i mendon për gjithë të gjëra që nështë ta deri dje i njësëm nga interesa meskine private, personale, a i tashme i ka flakur këto, dhe më Ramazani vjen si spastrim i ndërgjegjes, pra një revolucion. Për diçka që shkon për te nesh. Që shkon për te nesh, që ka të logikën e lartë njërzore, të atë humanizmi të math që këmuaj, shfaq, përvalon, që kryusë gjithësis, pra ja ka dhënë këtë mundësi, këtë shansë. Këmuaj Ramazan të që një shansë për njëriun, për kryesën e ti njërzore. Vetë kryusë i Allahove ka bërë atë të muaj, edhe thotë që në qofse ju një më të muaj, keni agjëruar për vetën tuaj, pra keni kryi bateta, adhurime e tjera, keni falër për vetën tuaj, për mëkatë të gjëna tuaj, këtë muaj ma dedikoni mua. Dhe unë thotë kryusë i gjithësisë, mënyrën se sa ju obligoheni, se sa me dëvojshmëri të lartë kryni këto obligime shpirtërore, realizoni atë botëkuptim tjetër, atë medalje tjetër në natyrës njëzore, pra bët njëri i qënësishëm, njëri, janë zekonisht i mirë, i ndashur, i ndëgjeshëm, i lartësuar, me i begat në shpirt, në zemër, a i thotë di unë se sa jepë shpërblimin. Pra është vetë Zoti që e ka caktuar këtë muaj, e ka thirë, dhe jepë dhe vetë shpërblimin kresë të ti njëriut.